A keni pyet në herë vetin se si ka lind tradita e lutjes së rozares së zemrës së Krishtit? Dhe a ka kjo tradit baza biblike? A është e shkruar me kund Bibël se duhet më lutë kjo rozare dhe se duhet më bëj lutjet e tilla? Jena në muajin qeshor, është muaji i kushtuar zemrës së Krishtit. Prandaj duhet më kuptu më tepër për më lut më mirë, ashtu sikur se duhet. Por sigurisht që Bibla nuk thotë që keni më lut vetëm rozaren e zemrës Krishtit, por ndoshta po nuk e lut këtë rozare përfundoni në fund fatit. Absolutisht jo. Por çështja është se gjatë periudhës së historisë ose sidomos në zhvillimin e krishterimit, në përhapjen e krishterimit, ka kanë një përshpitni ndaj kësaj zemre të dashur që është dhuruar vazhdimisht. Ajo që nuk duhet më harru, është kjo se në vitit 1673, me datën 27 dhjetor, Krishti i shfaqet shetneshës Maria Margarita Alacoque në festën e Shënjonit Apostull, të i thanë që të ketë një përshpirtni më të madhe, më zënuar ndaj zemrës së tij, e cila ka dashur fort dhe është dhuruar fort. Po pse pikërisht në festën e Shënjonit Apostull? E kujtoni darkën e fundit? Gjoni është ai i cili mbështet krytin e vet tek zemra e Krishtit, në krenorin e Krishtit, edhe aty, në atë zemrë, në ato të rahna dashnije, në ato të rahna të cilat transmetojnë jetë dhe afërsi, në atë zemrë që do të trajtohej, në atë zemrë që do të braktisej, aty, Gjoni ka një të rahunat e saja, të rahunat e një dashnije që shkon edhe deri në kryq, që dhurohet konkretisht. Prandaj, kjo përshpirtni është përhapë, sidomos sot në popullin ton, ka dhënë një vend mrekullueshëm. Gjyshat e gjithë ato persona të tjerë kanë gjetë gjithmonë ngushtim te kjo zemër e Krishtit. E jeni tekun të gjithë ju që jeni të lodhur e të mekur për barrën e rand, e un kam ju çlodh, thot Krishti. Prandaj është një rrugëzore çlodhse, qetësuese. Ne te i kërkohet Krishtit që zemra jon të bëhet e gjashme me zemrën e tij. Dhe me thanë që ai, na japin ato njenja të asaj dashnjit e ti dhurimit konkret, në mënyrë që gjishka të mund të ecin si mas planit të vatit. Dhe kjo rëzare mundet mu lutë në këtë mënyrë, në mentati birit e shpirtit shet, o ati pushteqen, po ta qes para gjakën e paqmushëm plumit Jezu Krisht për shpërblim kateve të mija për nevojt ki shajte. Dhe këtë rozare specifikisht mund është me lutë edhe për personat, mund është mos me thane emrin tanë. Thu për shamu banë që zemër Robertit, Emanueles, prindve që vëritarve ti përgjajnë zemrës tane, që nuk je vetëm ti që hedhesh në këtë zemër. Mos u banë egoist, mos u banë personi mydhun, por banë njëri që lëshon tjertë në zemër në Krishtit, sepse kjo zemër i pastron, i run, plotson ato dëshira më të mëdha. Por nga ora tjetër, kjo rozare mundet më lutë edhe për ato persona ndoshta që ta kanë prish qefin apo të rezin e herë që ta kanë bua në një të keqe, ato që janë në vështirësi, të alkoolizum, drogum, bashkëshorë që kanë probleme në marrëdhënien e tyre martësore, dikush që ka probleme në fatin e jetës, në shumë elemente të tjera. Prandaj për personat, jo vetëm që i don, por edhe për ata që ndoshta janë më të ftoftë e ti je më i ftoftë me ta, në mënyrë që kjo zemër ketë aftësi për me ngrohë. Me ngrohë marrëdhëniet, por me ngrohë shpirtin të gjithshka. Dhe arsyeja pse duhet mu lutë kjo rozare, është pikërisht sepse Ati, prej kësaj zemre të birit vetë, na shef edhe ne. Prandaj Ati na mat, na peshon nëpërmjet zemrës së birit tij. E zemra e birit tij është e mushur plotë për plotë me jetë, është e mushur plotë për plotë me dashni, për mu, për ty. Është një zemër që nuk qyr të keqen, është një zemër që nuk shef situatat e rëndshme, një zemër që nuk e shef botën të keqet përmysun, por e shef të kaqme për me pështu, për mi dhonë durën, për me të gjerë për të keqet. Edhe në fond rozarja përfundon të ju lutë dy zemrave, zemrës së Krishtit që është e para, e cila ka ndërmjetësu dhe ka ndërhyrë për me liru njeriun, por edhe zemrës së Zojës. Ajo është nën, e ku më tepër se ti një zemër nënet, mundesh me gjithë ngushtim. Sigurisht që ajo nërhyn të zemra birit vetë, në zemër, zemër komunikojnë për me në liru. Lutjet marë pra të kësaj rozare, e Zoti në bashkë që të kene gjithmonë, zemrën të gaqme për me dhuru, zemrën të gaqme për me nikju, zemrën gaqme për me nërhy, me nërmjetësu, sepse kena këtë mundësi. Pra na i përç dunat, nëse ke mundësi të lutëm, lutë këtë rozare, jo vetëm për veti, por për tjertë. Thuj, foli zemrës e Krishti, zemrës e Zojës. Thuj, ban që zemrë këti personi që është në këtë situatë, ti përgjoj zemrës tale, ti prej dashnisë tale, o Krisht, o Zojë që je nën, lirone këtë person, po lënë dur tuja, t
të mësojmë me dorëzu, sepse kur I dorëzojmë tjerë në durë të Zotit, në durë të Krishtit, gjithë shka në rëshon, gjithë shka mërë kuptim tjetër. Lutjet marë, lutuni dhe për mua.